Mirëmëngjesërisht, është e hënë, data 25 shtator dhe në studio kemi Ketrina Brown, mirëmëngjes e dashur, menaxhere e përgjithshme e Festivalit Ndërkombëtar të Kërcimit Bashkohor dhe Iva Tiçon, mirëmëngjes Iva, gazetare që kam përshtypjen që je duke punuar dhe me PR-in e këtij eventi të jashtëzakonshëm, sepse bëhet fjalë për një festival në drejtimin e Angelin Perlocut, apo jo? Mrekulli. Pyetje private. E dia, prandaj ka marr Ketrinin që të paktën të flasi për. Jo, e kisha fjalën çarçafin me cilin flë, e ketë njëtin dizajn apo të. Po, pjesa që ngeli nga çarçafi, të bëm një fustan. Po nën kresën? Jemi zgjuar në mënyrë poetike të më nën kres. Po, po. Lexoj Katarenë që në mëngjes. Edhe unë që në mëngjes po lexoj Akushëriri e Ëngjëjve në këtë rast për Angelin Prelocaj, për të futur pak në në mudin e këti festivali që nis këtë javë. Mudu është të vjen nga Gjua Pelaska. E të mershme, është që nuk e gjeta fjallë në Shqipe, po nuk më vjen më sot, është herët të mëngjesit. Me dë. Bie dëja, bie dëja. Nuk bëjmë i do të viral me mund, me dojnë gjë tjetër. Ketrin, të flasim për gjërat serioze, sepse faji është i kolegu të jeburere. Për qëfar festivali bëhet fjallë? Atëherë, ky është një festival i dansit bashkohor që ka nisur si ide para 3 vitesh. Ideator ka qenë Qendra për Kulturë dhe Art Bashkohor që unë përfaqësoj, e themeluar nga Ajola Xoxha dhe një kompani produksioni eventesh kulturore franceze e quajtur The 18. Ideja ka qenë që ta sillim, ta bëjmë Tiranën një pikë, një qendër ku mblidhen kompani të ndryshme ndërkombëtare të artit të kërcimit bashkohor. Si dhe t'u japim zë talenteve tona shqiptare që janë kudo në botë, si dhe për të krijuar një pikë shkëmbimi dhe networku për talentet shqiptare. Vjet kemi pasur edicionin e parë, ndërkohë që si vjet, ky edicion i dytë vjen si një me një program akoma më të pasur, më të gjerë dhe është po bashkëprodhohet me Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit, aty ku dhe do të zhvillohen të gjitha këto shfaqje. Është një program që zgjat 4 javë, çdo të enjte dhe të premte do të ketë shfaqje nga kompani të ndryshme. Të më gjitha është balet kontemporan? Është të gjitha balet kontemporan. Në ndrejtimin artistik të madhit Angelin Prelocaj. Shfaqja e parë, ka vetëm një ndryshim një javën e parë, është të mërkurë dhe të ejnëte, do jetë shfaqja e Angelin Prelocaj, vjen kësa radhe me një shfaqje të re për publikë të shfaqjarë, Greviti, quet, duke ledzuar dhe për Angelinin, duke si kur do t'i japi përgjigje asaj dëshirës që ka pasur gjithmonë për kërcimin, për të qëndruar pezull në hajër, e kam ledzuar disa intervistat të ti, mjaft interesante, që futur në rrugën e kërcimit, thjesht nga dëshira për kur ka parë Rusin, harova emrin për momentin, Covidin a kalon në është ai që Nurejev, dhe aty ka lindur dëshira për të qëndruar pezull në ajër, dhe me Grevitit ndoshta do marri përgjigje dhe kjo dëshira e ti për kërcimin në bosh. Susën eve, një që qike egrë, ajo, në klas 3 në mbante pezull në ajër. Është në këtë rast. Nuk në lindja si dëshirë. Edhe jere dhe arti bashkohor. Dhe Angelin Prelocaj është ndër ata shqiptarë të cilët ju sa po kishit pjesë në parë për Bekim Femiun dhe në këtë rast... Ishte e dyta, po ti si e quaj herë. Okej, pjesa për Paranesh atëherë. E treta. Është një nga shqiptarët... Se po na i hëngret e ti pjesët, kushtë e di kur dalim ne pëstë. Është një nga shqiptarët më të famshëm në botë, ai në dokumentacionin në festivalit që shoqëron, sigurisht që preferon të quhet franco-shqiptari, apo shqiptaro-francezi, i njohur. Po aty është formuar. Sepse është formuar, është... Dhe ka pasur një interesim shumë të madh në këtë rast dhe nga gazetarët, edhe jo vetëm për shkak të suksesit të ti në gjithë botën, por edhe për shkak të historisë personale që vazhdon të ndjeki, ndonë se tani është afër të 60-ta, me mos gabohemi, apo jo? 66 është. Po i mbanka shumë mirë, do me dhe një shqive kolegun që është shumë i vogël, duke si shtavje. E kolegun në këtë rast. Ka ndryshu koncepti për moshën. Po, pra, po. Një 66, gjithjetën aktiv dhe i palestruare, duke si 64, jo, kërcimi, si do mos dhe kërcimi modern është që të bënd të afitosh luftën me kohën. Dhe në këtë rast ne kemi fatin që një artist të këti kalibri që
me një karrierë jashtëzakonisht të suksesshme. Ne kemi fatin që ta kemi tashmë çdo vit në Tiranë, në këtë rast është edicioni i dytë i këtij festivali dhe do jetë jo vetëm trupa e Angelinit, por do jenë edhe tre trupat e tjera përgjatë javëve në vijim dhe përveç shfaqjeve në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, do të kemi dhe trajnimet, masterclassat, të gjithë të cilat janë falas, jo vetëm për student shqiptar, por dhe për balerin të rinj, apo student nga vëndet e rajonit të cilat janë regjistruar. Është një fat i rrallë që të kenë mundësi që në një pik të karierës të mund të trajnohen nga prelocaj apo dhe nga të tjerë artist. Apo po më të mos gaboj se po kaloj nga shfaqja e parë tek e fundit, në shfaqjen e fundit kemi një tjetër artist shqiptar i cili po e zhvillon karrierën në Europë dhe që po hecën në gjurmët e famës së prelocaj, që është Blenard Azizaj, i cili ka nisur tashmë punën me Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit për shfaqjen e fundit me trupën e solistëve të grupit balet. Ishte tamam pyetja që do bëja për Katrinën, po do që ti tani. Mund të vazhdo, sepse Katrina është më në Katrina e tha vetëm që janë edhe shumë artistë shqiptarë të rëndësishëm etj etj. Në vend ta thoshte Katrina e thetit. Mezi po prisja sepse kam edhe bashk patriot nga Fieri. Jo tamam, nuk kemi kushurin të ëngjëve në këtë rast. E kuptova. Pra, përveç Blenardit, do kemi edhe artist tjerë shqiptar. Do kemi edhe artist, jo. Këtë vit, Blenardi është shqiptar dhe Angelini... Po, mirë, edhe për kërcimtarët. Ndërkohë që kërcimtarët me të cilët po punon Blenardi këtë pjesë që në fakt është e re, do tjetë premierë për herë të partë të Teatri Operas dhe Baletit, gjatë datave 19 dhe 20 e torë, po e punon me trupën e Teatrit të Operas. Po muzika, që muzika është? Muzika është gjithmonë kontemporane. Okay. Për shembull, Angelin Prelocaj ka një mix Bach, Daft Punk edhe shumë të tjerë. Pra, në një orë gjysmë kemi një mix si teknika e shkërcimi, ashtu edhe zhanresh muzikore. Okay. Domethënë është një liri që da jep dansi kontemporan dhe arti bashkohor në përgjithësi. Ky është ai momenti që ti thua ka akoma bileta apo jo? Me siguri. Biletat janë në shitje në teatrin drejt fundit, paktën për natën e parë, kështu që nxitoni të për natën e dytë. Kapni biletat për shfaqjet e tjera sepse janë pak. Po si gjendën biletat, duhet të shkosh fizikisht në opera? Çdo ditë po, në teatrin e operas dhe baletit gjatë orëve 10 deri në 12. Nuk është si muhabeti i stadiumit që ngelen pa bileta. Jo, teatri operas dhe baletit ka dhe sportel në këtë rast për vetë shitjeve, ka biletat fizike që nuk dështojnë kurrë apo jo. Jo, absolutisht. Dhe kemi të bëjmë një event shumë të madh, një event të jashtëzakonshëm. Ajola the, ha? Po, Ajola është themeluesja e qendrës Arabel edhe një nga ideatorët e festivalit. Dhe me qënë se Ajola nuk mund të lërë asë njëherë vetëm me dy shfaqe, sigurisht që ka menduar që këtë vit festivalit jetë pak më gjithë përfshirës, më i plot dhe përgjatë gjithë muajt, dhe jo më kotë janë vendosur shfaqet në një muaj, ta gërshetoj dhe me artet të tjera, sepse Ajola vdese dhe për pikturën, dhe do ketë paralelisht disa ekspozita të hapura, pikture, dhe një përfshirje dhe të nxënësve të Tiranës, apo jo, Katrina? Po, student të Akademisë Arteve. Të liceut, që janë një seri aktivitetesh kulturore, edhe fëmijë të përfshirë në këto 4 javë që në një farë mënyre është nisur festivali si festivali kërcimit dhe ka përfunduar në një festival të mirëfillt, shumë dimensional të artit dhe të kulturës bashkohore. Katrina, këto kohë që po punon me Ivan, i ke provuar përgjithësisht atë Ivan? Është e njëjta bazë, vetëm se i vëmë tjerë. Po i pres, thotë, është i kam dhënë shumë punë, ka pas kohë, por... Se, gatuan shumë mirë, ka shpikur një bazë tarte, ka shpikur para 5 vjetësh. Edhe ajo është, gjitha ajo që arvullon. Se, ka 5 vjetë që e thotë gjithmonë për televizionë. Se, e i ka provut, për të s'ka problem. Ajo që më bëhë për shtypër, si ka mëse që nuk po qanë do në trengu Gjerman. E, që dishme, është dhe faka drejtë, më për... Sepse ata brumin e bëjmë pak më mirë se unë, po kjo është një bisedë tjetër. Kjo është një bisedë tjetër. Dhe ndërkohë që ne flasim për kërcim bashkohor, ti për mua bëjt brumi me gjallë. Për më thashti, këtë përvuar, dhe më sepse është shumë rëndësishme. Për shumë nuk e haroj, njëtën time më ka sjatë njërë një mbërësirë shumë e mirë. Për i kështë ngrënë qarekun.
për treguar, asgjë. Jo nuk kisha bëri ty, pastaj është tjetër histori. Është shumë i poshtër, nuk kisha ngrënë çerekun, kisha prerë një cep që ti bëja fotografi dhe kisha bashkuar me pjesë tjetër. Ishte ngrënë çerekun. Jo more fare. Domethënë aq hamës sa do të gjithë. Madje ka thënë pse e bëre kaq të vogël. Jo, nuk është se pastaj ëmbëlsirat e Ives dihet, kanë shkuen për elegancën e tyre, janë bashkohore. Madje janë edhe bio, sepse me një brum, domethënë kemi pesë kokra vezë si atëherë. E paralajmërova kolegen i thash që do flasim pak për kërcimin bashkohor, pjesën tjetër do t'i kushtohet një brumi të famshëm. Jo, më jo, po. Që do bëj mirë ta patentoj se më ke bërë shumë reklam, faleminderit. Ne ishte kontemporane, prandaj thash domethënë po. Nice, domethënë janë gjëra që në televizor gjithë secili mundohet ta bëjë intervistën sa më të veçantë. Për shembull, Rudina Magjistari, ku ju keni qenë me siguri. Akoma? S'keni qenë. Unë kam qenë. S'ke qenë. Të nxjerë në fotografi tek Leduolli. E ka karakteristike. Ne këtë kemi. Kjo është prekja jote magjike në këtë emision. Flasim thjesht për jashtëkët që kemi vënë këtu mbrapa. Pra, duke nisur që këtë javë, do kemi festivalin bashkohor të kërcimit. Prej Loca e mos gaboj e mbrin sot në Tiranë. Mbrin sot, po. Trupa e Prej Loca e mbrin sot. Shfaqet janë datë. Ai nuk para ka qef mediat, po do keni konferencë shtypi. Nuk jemi në bisedime për të organizuar konferencë shtypi, dy intervista. Shumë diskret është, e çuditshme. Dy intervista të vogla, ai shumë diskret, po në Shqipëri gjithsesi e lëshon. Në fund e merr. Në Shqipëri. Dhe trajton njësoj siç ka trajtu Lallën tek Lufra. Sa i poshtër që je, gjithsesi në Shqipëri gjithmonë do që t'i flasi publikut shqiptar, sepse nuk rri dot pa. Patjetër. Kur do e shoh te Fevziu? Te Fevziu shpresojmë së shpejti, edhe në ndoshta edhe te Rudina, tani të fillojmë. Faleminderit që na çuat në mendje, kaq herët ju e keni emisionin shumë herët. Por për vitin tjetër do ta kemi parasysh që të mund ta bëjmë regjistrim. Jo, çdo njeri, parasysh nga suksesi ka një farë moshë. Dhe sa më tepër largo ecën mosha, aq më tepër, aq më herët çosh. Përveç rastit, kur ke gjithë halët e më më dheut, mbi shpi. Falem deri që më thati, jam në mbosh të resit. E di që ne presim orën e punës, pra zgjohemi, presim 2-3 orë dhe fillon puna në orën të. Pak më erë. Po s'kishit të ta thoshit që farë moshe jeni, por nuk e rëndë. Moshëna e thot aji, dhe më thënë se... Jo, nuk jam moshe malë. Me vjetri këtu, me vjetri këtu. Është veterani. Në gjithë televizion. Nuk jam moshe malë. Edhe pak dhe do bëjt me vjetri në gjithë televizionet, jo vetëm në abëtësë. Nuk jam moshe malë, por thjesht jam i moshuar në martesë. E kuptova. Në më kur them vitet e mia të martesës, të më thënë edhe i me shoqe të trëmbet. Ok, shqyqyr që nuk është zgjuar, se do thoshte. Falenderoj shumë. Falenderoj. Uroj shumë suksese dhe kam përshtypjen se do jetë një aktivitet i jashtëzakonshëm. Festival shumë i mirë. Iva, faleminderit. Të mirë presim në sallë, besoj se do jeni i pranishëm, sepse Keli nuk i humb kurrë shfaqjet e teatrit, operas dhe baletit, dhe sidomos kur ka dhe organizime të tilla. Jo, jemi një grup, unë, Mira Kazhani, jemi disa që nuk i humbim kurrë, po unë do vi me gocë. Do bëj shumë mirë. Por, ja vlen. Jo vetëm grevit, je prej Locaj, po të katër të javët. Jam shumë kurios për Blenardin, me thëmë drejtë. Për Blenardin. Po pra, për Blenardin, jam shumë. Një tjetër shfaqje fantastike që unë s'pata mundësin të përmend, është La Veronal, nga Marcos Moro, është një kompani spanjole. Është një eksperiencë më vete. Pas kemi punë këtë muaj. Po, ndërkohë dhe për gocën, nuk e di sa interesuar, ka një program veç mas festivali vetëm për fëmijët, dy shfaqje për fëmijët dhe workshop për fëmijët. Hana është rritur pak tani, por... Nga moshë 14 deri në 18. Po, është fix dhe... E kemi më lartë. Pak më shumë se sa 18. Jam i moshuar në martesë. Por unë them do njëherë që fëmi vazhdoj t'i them Hana së Kelit, e rritur si Hana, që shef dhe të tila shfaqe, e gjenë vetën, kam i den dhe të Stravinsky, kam par disa postime, është si Old Soul, vazhdova me anglishtë, me që se më mëngjes, komplet merit e tjatë. Po deshe, etimologjin e fjallës Old Soul, e shpjegojmë nga pelesgishtja. Të presë, të mirë presim familjarisht në të gjitha shfaqe, dhe faleminderit për mbështetjen dhe do t'ju bijem përsërish më qaf në javët të vazhdim, do shta për të pasur dhe artist të ftuar në studio. Uroj, sepse këshu dhe në tregoni se me qëfar qarqaf është flini. Edhe se si vjen brumi. Pas pak do kemi gatim me zojnë Florenca, do bëj padëlgjane me speca, bashkë. Do rish për drekë. Që të bëj një tartë, po pa tjetër. E ka gati të makina.